Dhe me një tjetër ngjarje të rëndë, këtë herë të ndodhur pikërisht në qytetin e Fierit, ku një ngjarje raportohet se ka ndodhur mëngjesin e sotëm. Dy vëllezër janë konfliktuar dhe kanë plagosur njëri tjetrin. Ngjarja është shënuar në Çukas të Fierit. Sipas të dhënave, shkak për konfliktin është bërë një çështje pronësie. Burimet thonë se një prej vëllezërve është qelluar me armë zjarri, ndërsa tjetri me sëpat. Të dy ndodhen në spital në gjendje të rëndë. Policia thotë se po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Pra është ky një tjetër lajm i minutës së fundit të ndodhur ditën e sotme në qytetin e Fierit dhe saktësisht në Çukas të Fierit. Ajo që dim deri në këto momente është se pikërisht në rreth orës 8:00 në fshatin Çukas i Vjetër dyshohet se për shkak të konflikteve të motiveve pronësie, shtetasi me iniciale HM ka goditur me mjete prerëse, pikërisht me sëpat, vëllan e ti, shtetasin me iniciale NM rreth 77 vjeç, ndërsa ky i fundit ka plagosur shtetasin me iniciale HM, pra vëllain e ti, me armë zjarri pistolet. Të dy të dëmtuarit janë transportuar në spital, ku janë në kujdesin e mjekve. Aktualisht, shtetasi me iniciale HM, që është njëri prej vëllezërve, është në gjendje të rëndë shëndetësore. Shërbimet e policisë kanë shkuar me njëherë në vendin e ngjarjes dhe kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale armën e zjarrit pistolet dhe mjetin prerës sëpat të përdorur gjatë konfliktit të dy vëllezërve. Ajo që dim deri në këto momente është se ngjarja ka ndodhur rreth orës 8:00 në fshatin Çukas i Vjetër dhe gjithë shkaku i kësaj ngjarje mendohet se është konflikti për pronësi, ku të dy vëllezërit janë konfliktuar me njëri tjetrin dhe ka qenë fillimisht shtetasi me iniciale HM i cili ka goditur me sëpat vëllain e tij me iniciale NM rreth 77 vjeç dhe më pas ky i fundit pasi është qelluar me sëpat ka marrë me sa duket armën e zjarrit të tipit pistolet dhe ka qelluar ndaj vëllait të tij shtetasit me iniciale HM. Grupi hetimor po punon për të dokumentuar me prova ligjore rrethanat e rastit. Është ky njoftimi në fakt i policisë deri në këto momente dhe në fakt të gjitha të dhënat që kemi mësuar dhe që kanë mbërritur në redaksin e Ora News që kanë të bëjnë pikërisht me konfliktin mes dy vëllezërve në fshatin në Çukas i Vjetër në qytetin e Fierit. Ngjarja ndodhur vetëm mëngjesin e sotëm në orën 8. Shkak i këtij konflikti mendohet se ka qenë pikërisht pronësia. Ajo që dim deri në këto momente është se njëri prej personave, pra prej vëllezërve, është në gjendje të rëndë në spital.